Sot proteste në radhës për para bashkisë të Tiranës, kërkohet se është dorëqja e kryebashkiakut Erjon Veliaj pas rrëstimit të detorëve të bashkisë për inceneratorët. Policia blokon bulevardin dhe rrugët për rreth. Bashkimi Evropian vendos vijat e kuqe Tiranës sa i përket planit për ngritjen e një superkomisioni parlamentar që prek edhe drejtsinë. I pyetur në ADYSCNN, delegacioni BE-s nënvizon se reforma e vitit 2016 është një proces i pakthyeshëm dhe si e tillë çdo ndryshim që kërkohet duhet bazohet në prova. Shqipërisë dhe Greqisë do duhen 2-3 vite në skenarin më optimist për njohjen e pensioneve. Në rast të një dakordësie do të përfitonin mbi 600.000 qytetarë shqiptarë dhe rreth 10.000 qytetarë grekë. Për herë të parë në mbi 3 dekada, qeveria greke pranoi për të ulur në bisedime për njohjen e pensioneve të shqiptarëve. Presidenti turk Erdogan priti në shtëpinë e tij kryeministin grek Mitsotakis për të thelluar miqësinë e re që ka lindur mes tyre në vizitën e parë në Ankara. Lideri grek firmosi një marrëveshje dhe kritikoi Erdogan për kthimin e një kishe në xhami. SBA nuk i konsideron vrasjet e palestinezëve në Gaza nga Izraeli në luftën e tij me Hamasin si gjenocid, por shtojnë se një operacion i madh ushtarak nga Izraeli në Rafah do të ishte një gabim. Delegacioni i Bashkimit Evropian paralajmëron majorancën se reforma në drejtësi miratuar me konsensus në vitin 2016 është e pakthyeshme. Qëndrimi i përfaqësuesve të Brukselit erdhi pasi u pyetur nga ADYSCNN mbi planet e shumicës qeverisë që në emër të luftës kundër korrupsionit synon të ngrejë një komision të posaçëm parlamentar që mund të prek edhe institucionet e drejtësisë. Bashkimi Evropian i vendos vijat të kuqe Edi Ramës sa i përket planit për ngritjen e një superkomisioni parlamentar, që mes të tjerash do të prekë edhe drejtsinë. Në një përgjigje për ADYSCNN, mbi vullnetin e shumicës për një paketë religjore me fokus luftën ndaj korrupsionit, delegacioni i BE-s në Tiranë nënvizon se reforma e vitit 2016 është një proces i pakthyeshëm dhe si i tillë, çdo ndryshim që kërkohet duhet të bazohet në prova. Për sa i përket sektorit të drejtësisë, vërejmë se parimi kryesor duhet të jetë pakthyeshmëria e reformës në drejtësi të vitit 2016. Theksojmë se është me rëndësi etike që procesi propozuar parlamentar të jetë i bazuar në prova, transparent, të gëzojë mbështetje të fortë ndërpartiake dhe të mbështetet në një konsultim gjithëpërfshirës. Për reformimin e legjislacionit shqiptar është parashikuar ngritja e një komisioni të posaçëm parlamentar, proces të cilin BE-ja thotë se duhet të marrë në konsiderat gjetjet e shqyrtimit analitik të legjislacionit në kuadër të integrimit evropian. Ne theksojmë se është rëndësishme të garantohet që kjo nismë do të zhvillohet në koherencë të plot me gjetjet e raporteve të shqyrtimit analitik të legjislacionit dhe me angazhimet që ka marrë Shqipëria si pjesë e procesit të antarësimit në BE, si udhërrëfyesit për shtetin ligjor dhe administratën publike. Rezultati i këtij procesi, shoqëruar edhe me deklaratën e Ramës për një nismë të re për të luftuar korrupsionin, për BE-n duhet të bëhet nëpërmjet një procesi gjithëpërfshirës, duke cilësuar këtë si një kusht kyç. Kjo është një nismë e qeverisë shqiptare, e cila ka njoftuar se objektivi i saj është të përshpejtojë progresin e Shqipërisë drejt luftës kundër korrupsionit, të forcojë qeverisën e mirë dhe të konsolidojë më tej reformën në drejtësi, të cilat janë aspekte kyçe të negociatave të antarësimit. Gjithëpërfshirja është një kusht kyç. Nisma e shumicës parlamentare në parim u mirëprit nga ambasada amerikane, e cila javën e shkuar përgëzoi përpjekjet që bazohen në suksesin e reformave të mëparshme. Pas vizitës së kryeministit Rama në Athinë, Damian Gjiknuri ka komentuar në emisionin Debat mesazhet e kreut qeverisë në takimin me shqiptarët që jetojnë dhe punojnë në Greqi. Deputeti socialist pohoi se takimi ishte edhe politik, ndërsa sqaroi edhe çështjen e datës për zhvillimin e takimit në Greqi dhe mesazhet e Ramës ndaj homologut grek. Ka pasur dhe qytetar që kanë ardhur nga Shqipëria aty në një paketë shumë të vogël, por natyrshëm që të organizosh një tubim, do dhe organizim, do lidhje, do njoftim, do të kapësh të gjithë komunitetet e tua dhe natyrshëm ky që një takim i organizuar nga Partia Socialiste. Pra nuk vajti se vajti kombëtarja e Shqipërisë bënte një ndeshje në Athinë dhe erdhën të gjithë qytetarët të mbështesin flamurin kombëtar ku luante futboll. Ky që një organizim politik i Partisë Socialiste dhe të gjithë njerëzit që kanë një lloj peshe elektorale apo që lidhen me qarqe të cilët kanë një koncentrat qytetar shqiptar në sidomos në Atik, sepse keni parasysh Athina për mua është qyteti dytë më i madh me shqiptar. Mbas Tiranës. Ne po afrohemi zgjedhjeve. A pra? Një, ne po i afrohemi ka një çështje me Greqinë që
Ba themi në marrëdhëniet fatkeqësi sepse këtu thap se zvajti ta duhet zgjidhe këto probleme si pensionet, çështja e ligjit luftës e shumë se aty u fol për probleme konkrete, angazhime u morën. Por këto nuk zgjidhen vetëm. Këto duan bashkëpunime e qeverisë greke. Në fakt ka një ngërç mes marrëdhënieve që është çështja që ne e dimë elefantin e kemi në dhomë, do e përmendni ka qenë çështja e Bilerit. Kryeministri ka dashur të dialogojë me qeverinë greke. Ka qenë qeveria greke, pra ato arsye që ka gjykuar, qoftë për politikë sa të brendshme, nuk është problemi se zgjedhin apo nuk zgjedhin grekët zotin Beleri në Parlamentin Evropian. Thash dimensionet e fjalës së kryeministrit dhe qëllimi i vizitës janë politika kombëtare, politika elektorale, të gjitha llojet e politika është shumë dimensionale. Po pse po bëhet turi në Itali? Pse bëhet në Gjermani? Pse bëhet në Britani? Pikërisht që komuniteti shqiptar nëpërmjet dhe proceseve elektorale dhe angazhimit politik dhe ekonomik, sepse kryeministri përmendi dhe mundësitë që u krijon shumë emigrantë suksesshëm që mund të investojnë. Sot e gjikruri një thirrje publike në adresë të Mitsotakis, i cili nuk e priti dhe as nuk e takoi siç e tham dhe paraprakisht, por vjen edhe për koincidencë ndoshta jo krejt rastësi. Një vit pas arrestimit të Belerit, për të çtensionuar raportet, a ishte rastësore apo kishte një paramendim edhe në këtë drejtim? Jo, kjo data është koincidencë, s'ka lidhje fare. Për sa i përket mesazhit për kryeministin grek, është ajo që unë thash pak më parë. Pra ky dimension takimi, komponenti i fortë shqiptar tashmë integruar pjesë e jetës shoqërore ekonomike greke, është një urlidhje që duhet i detyrojë kryeministrat e të dy vendeve për të dialoguar. Mbështetësit e Aleancës për mbrojtjen e teatrit së bashku me opozitën e rithemelimit do zhvillojnë sot protestën e radhës përpara Bashkisë së Tiranës. Manifestimi do të nisë në orën 11 dhe pritet kërkohet sërish dorëheqja e kryebashkiakut Erion Veliaj në lidhje me çështjen e drejtorëve të arrestuar apo për inceneratorët. Duke qenë se në protestat e mëparshme janë shënuar momente përplasje me efektivët dhe hedhje bombash Molotov, policia e shtetit ka marrë një plan masash, teksa u bën thirrje organizatorëve për ruajtjen e qetësisë. Mes masave të policisë parashikohet dhe pezullimi i përkohshëm i qarkullimit të mjeteve pranë qendrës së qytetit. Shqipërisë dhe Greqisë do u duhen 2-3 vite në skenari më optimist dhe mbi 5 vite në rast se do të ketë zvaritet procesit për njohjen e pensioneve. Në rast të një dakordësie do të përfitoni mbi 600.000 qytetarë shqiptarë dhe rreth 10.000 qytetarë grekë. Për të parë në mbi 3 dekada, qeveria greke pranoi për të ulur në bizedime vitin e shkuar për njohjen e pensioneve të shqiptarëve. 2 deri në 3 vite në skenarin optimist dhe mbi 5 vite në rast se do të ketë zvarritje të procesit. Kaq kohë do i duhen Shqipërisë dhe Greqisë për të bërë të mundur njohjen e pensioneve për qytetarët në dy vendet. S'ka arsye që të zgjaten më shumë. Mund të ngrihen pretendimi nga dy palët, vjen ajustohen ato të themi ato probleme që s'bi dakord, drejt asaj që do të kalosh në marrëveshje dhe pastaj infrastrukturën e ka të ngritur kryeministri për të firmosur ose në një nga ta të deleguarit e dikë. Për gazetarin shqiptar në Greqi, Edmond Guri, më i pritshëm është skenari i dytë, ai me mbi 7 vite pritje. Sisa Beliri u kthye një fenomen Beliri që preku politikën shqiptare dhe aqmetër politikë greke që nuk ishte mësuar deri më sot, kishte një kundrapes nga shteti shqiptar apo nga qeveria shqiptare apo nga institucionet shqiptare, sepse gjithmonë konsideroi si diçka de facto që shteti shqiptar ishte detyruar të përgjigjë pra të shërbente palës tjetër. Por një vit pasi qeveria greke pranoi për herë të parë në mbi 3 dekada për të ulur në bisedime për njohjen e pensioneve të shqiptarëve, pasuar nga dy takime në Athinë e Tiranë, kryeministri Rama është më optimist. Më në fund, me qeverinë aktuale, se në ato më përpara as nuk bëj fjalë, kemi arritur të çelim negociata në nivel ekspertësh për marrëveshjen e pensioneve me Greqinë. Po, qëfar janë negociatat në nivel ekspertësh? Të evidentojnë vitësinë e punës në mënyrë që në lidhje politike, pasaj kur të bëhet midis qeverive, të ketë argumentin se sa qytetarë shqiptarë kanë kontribuar këtu dhe për qëfar pretendojmë neve për këtë vitësinë e punës. Greqia është shteti me numrin më të lartë emigrantëve shqiptar, me mbi 670.000 të tillë, ndjekur nga Italia, Maqedonia e Veriut, Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo Gjermania.
Po pse mbi 3 dekada pritje për njohjen e pensioneve me Greqinë, shtetin me diasporën më të madhe shqiptare? Mungesa e vullnetit e para, dhe dyta më kryesore ka qenë ana ekonomike, pasi kontingjenti qytetarë shqiptar që përfitojnë nga pensionet është shumë i madh. Dhe normalisht Greqia, siç e dimë, ka kaluar nga një fazë shumë e vështirë ekonomike prej të paktën në 15 vjet, që nga viti 2018 arrin 16 vjet periudhë tensioni, edhe pse është njoftuar që ka 2-3 vjet që jemi në fazën e zhvillimit, vazhdon të ketë probleme serioze ekonomia greke. Në rast të arritjes një marrëveshje, migrantët shqiptar që jetojnë e punojnë në Greqi do të mund të bashkojnë vitet e punës në dy shtetet për të përfituar kështu dy pensione. Marrëveshja për njohjen e pensioneve me Italinë mori dritën jeshile në Komisionin për çështjet ligjore dhe atë për ekonominë dhe financat. Si rallëherë më parë, ajo u votua unanimisht nga deputetët e opozitës dhe mazhurancës. Pas votimit në dy komisionet, marrëveshja për njohjen e ndërsjellë të viteve të punës me Italinë pritet miratohet në parlament në seancën plenare të 19 majit. Pra, abstenim nuk ka, kundër nuk ka, ju faleminderit dhe suksesën punën që po ndërmerrni. Asnjë vot kundër apo abstenim, si rallëherë më parë, marrëveshja për pensionet me Italinë bëri bashkë opozitën e mazhorancën. Një muaj pas depozitimit nga qeveria për ratifikim, marrëveshja ndërmjet Shqipërisë dhe Italisë në fushën e sigurimeve shoqërore mori dritën jeshile në Komisionin për çështjet ligjore dhe atë për ekonominë dhe financat. Rreth 3953 italian ndodhen aktualisht në Republikën e Shqipërisë të pajisur me leje qëndrimi. Rreth 4.953 shtetas italian. Ndërkohë, llogaritet që të jenë rreth 500.000 shtetas shqiptar të cilët jetojnë dhe punojnë në Itali. Megjithse e deklaroi që në nisje të fjalës se vota e saj do të ishte pro, deputetja e Partisë Demokratike Jurida Tabaku nuk i kurseu kritikat në drejtim të mënyrës së pagesës së pensioneve. Në rastin e Italisë specifikohet që kjo marrëveshje që pagesa do të bëhet sipas kursit të publikuar nga Banka Italisë. Ndërkohë që në rastin e Shqipërisë thuhet që do të bëhet sipas kursit të kumbimit të bankës që kryen pagesën. Pse nuk i referohemi edhe ne Bankës Shqipërisë? Pse nuk mbajmë të njëjtin standard si në rastin e Italisë dhe në rastin e Shqipërisë? Ne nuk kemi më vend i botës tretë që nuk kemi Bankë Shqipërie që të kryej që të kemi si referencë për kursin e këmbimit. Shpjegimet i dha kreu i Institutit të Sigurimeve Shoqërore Astrid Hado. Ne e kemi kërkuar dhe me që neve kemi i paguajnë bank, pensionet i paguajnë përmjet bankave të nivelit dytë, është sankcionuar në marrëveshje që do përdoret kursi i këmbimit i datës në të cilën kryhet pagesa nga banka në nivelit dytë. Dhe italianët për të qenë, themi, në paritet me neve vendosën kursin e këmbimit të bankës Italisë, sepse ata në euro do i paguan dhe kështu që nuk kanë në një exchange rate risk. Pas votimit në dy komisionet parlamentare, marrëveshja për njohjen e ndërsjellë të viteve të punës me Italinë pritet të miratohet në kuvent në seancën plenare të 19 majit. Më pas, marrëveshja do t'i çohet presidentit për dekretim për të hyrë më tej në fuqi. Zëvendës kryeministja, njëherë është ministja e infrastrukturës dhe energjisë, Belinda Balluku, së bashku me drejtorin e autoritetit rrugor shqiptar Gentian Gjyli, ndoqën nga afër ecurinë e punimeve për ndërtimin e aksit rrugor Thuman-Kashar. Ky aks ka një gjatësi prej 21 kilometrash dhe aktualisht punimet janë përqendruar në 5 kilometrat e fundit të kësaj vepre. Punimet në Thuman-Kashar, veprën infrastrukturore më të rëndësishme të korridorit blu, janë duke përfunduar. Duket që ka një ecuri shumë të mirë dhe nga se kemi folur deri tani bashkë në kontaktin e përditshëm që kemi pasur, unë di që këtu punohet me tre turne, disa procese fillojnë në 7 dhe mbarojnë 12 natë, siç është pjesa e konglomeratit apo e tapetit, ndërkohë që mbushja dhe proceset tjera vazhdojnë gjatë gjithë kohës pa ndërprerje. Drejtori i Autoritetit Rrugor Shqiptar Gentian Gjyli bëri edhe një panoramë të ecurisë së punimeve në aksin rrugor 21 km të gjatë. 15 km pothuaj janë të përfunduara me të gjitha punimet, shtretat asfaltike, barrierat mbrojtëse guardrail. Kemi pra 15 km të cilat janë nga Thumana. Nga Thumana në drejtim të Kasharit. Pasi ne tani këtu ndodhemi fiks përballë me aeroportin e Rinasit në kilometrin e 15. Nga kantieri punimeve, ministrja e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku
tregoi edhe planet për ndërtimin e gjithë infrastrukturës rrugore të korridorit blu. Do të jetë i gjithë korridori blu, mos harojmë që korridori blu ka disa segmente, ky është segmenti i parë cilin e dorëzojmë, pra Kuman-Kashar, ndërkohë jemi në fazë negocimi për sa i përket dy segmenteve tjera. Kashar Lekaj dhe më pas Lekaj Fier. Përgatitemi shumë shpejt për të hapur garën për Milot Baldren. Unë e di që është një kërkesë të gjithë drejtuesve të automjeteve të cilët vizitojnë shpesh kryeqytetin apo Durrësin dhe jetojnë në veri të vendit. Aksi rrugor Thuman-Kashar përmban disa vepra arti, 11 ura, 105 tombino, 6 mbikalime, 6 nënkalime, si dhe ndërtimin e dy nyjeve të mëdha me dalje në aeroportin e Rinasit dhe nyjën e Kasharit, ku bëhet edhe lidhja me aksin rrugor Tiran-Durrës. Ministria e Shtetit për Sipërmarrjen dhe Klimën e Biznesit publikoi për konsultim projekt ligjin e ri për dhomën ekonomike kombëtare me qëllim përfaqësimin e 180 dhomave ekonomike nga një vetme në 2025-ën. Antarët e saj do të paguajnë për pjesëmarrjen duke filluar nga 1000 lekë, por krijimi i kësaj dhome është kundërshtuar më parë nga bizneset në vend. Dhoma ekonomike kombëtare, e cila do të përfshijë të gjitha bizneset e regjistruar në qendrën kombëtare të biznesit, por dhe dhomat ekonomike në një të vetme, është hedhur tashmë për konsultim publik. Me qëllim ndryshimin e përfaqësimit të bizneseve, dhoma ekonomike kombëtare parashikohet të ketë fizionominë e një organi publik që lobon për politikat në fushat e ekonomisë. Përcjell zërin e anëtarëve të saj, ndihmon në rritjen e kapaciteteve të bizneseve dhe nxit konkurrencën në vend. Por që në prezantimin e idesë së kësaj dhome, kjo iniciativë u kundërshtua në mas nga një sër dhomash ekonomike në vend. Një dhomë ekonomike kombëtare ndarë në 9 dhoma rajonale do të jenë në varësinë e ministrit për sipërmarrje në vend. Numri i dhomave ekonomike rajonale nuk është përcaktuar në projekt ligj, por është parashikuar se ministri përgjegjës për sipërmarrjen do të përcaktojë me vendim numrin e tyre duke mbajtur në konsiderat ndarjen administrative territoriale. Në relacionin e përgatitur theksohet edhe sa do të jetë tarifa e antarësisë që bizneset do detyrohen të paguajnë. Për subjekte tregtare, biznesi vogël përcaktohet se paguajë një tarifë vjetore regjistrimi në vlerën 1000 lekë. Ndërsa për subjektet e tjera tregtare, sipas kategorive përkatëse, tarifa vjetore e regjistrimit vendoset nga asambleja e përgjithshme e kësaj dhome. Dhoma ekonomike u prezantua për herë të parë në 2015 nga qeveria, por që u kundërshtua nga bizneset, nisma e reprezentuar parashikon në relacionin e saj si detyre dhe organizimin e ekspozitave, panajireve, kurseve dhe trajnimeve, por dhe programe financimi për të mbështetur gratë në sipërmarrje, të rinjt projektet inovative dhe rritjen e bashkëpunimit me diasporën, për të qenë gati deri në 2025-ën, shteti do të subvencionojë këtë dhomë për vitin e parë 40 milion lek, ndërsa të dytin parashikohet të jetë rreth 100 milion lek. Sipërmarrjet e komentojnë jo të mirë dhe të qëndrueshme klimën e të bërit biznes në Shqipëri. Në një anketë zhvilluar nga dhoma gjermane tregtisë dhe industrisë, rezulton se mungesa e fuqisë punëtore, por edhe kostot janë ende një problem i madh për pjesën më të madhe të bizneseve. Mungesa e fuqisë punëtore, por dhe kostot e punës konsiderojnë dy rreziqet më të mëdha për sipërmarrësit e vegjël dhe të mëdhenj në vend. Në anketën e prezantuar nga dhoma gjermane e tregtisë dhe industrisë, bizneset parashikojnë të reduktojnë punonjësit, por dhe investimet e tyre. Mendojnë që do zgjerohen, 54% e tyre do të kenë të njëjtin trend për sa i përket numrit të punonjësve dhe 22% planifikojnë të ulin numrin e tyre të punojnësve në kompani. Në lidhje me investimet kapitale, 27% të kompanive mendojnë që do të rritin investimet e tyre në kompani, 49% të kompanive nuk do kenë investime për vitin e ardhshëm dhe 24% e kompanive do të ulin këto investime. Një situatë të tillë presidentja e kësaj dhome, Stefani Zigfarka, e konsideroi një problem që duhet të zgjidhet sa më parë. Pritshmëritë e kompanive anëtare mbeten përgjithsisht të qëndrueshme, por mungesa e vazhdueshme e fuqisë punëtore dhe rritja e kostove të punës mbeten shqetësimet kryesore për biznesin. Megjithatë, pavarësisht sfidave rajonale dhe globale, vendi duhet të vazhdojë të fokusohet tek integrimi në Bashkimin Evropian. Por në afatgjatë sipërmarrje tregojnë pesimiste teksa shumica e tyre parashikojnë problematike klimën e të bërit biznes. Për vitin e ardhshëm ose për të ardhmen, 22% të kompanive mendojnë që situata ekonomike do përmirësohet, 51% të kompanive mendojnë që situata në të ardhmen nuk do ndryshojë dhe 27% të kompanive mendojnë që do kemi
jo e curi pozitive në përsa i përket ekonomisë në të ardhme. Teksa transparenca e tenderave publik, lufta kundër kriminalitetit dhe korrupsionit, fuqia punëtore e kualifikuar dhe siguria ligjore, konsiderohen ende një problem. Gjermania garanton mbështetjen e saj të vazhdueshme me projekte të ndryshme. Gjermania siguron se do të mbështesë me vendosmëri zhvillimin e saj ekonomik. Mbështesim integrimin rajonal përmes procesit të Berlinit, ku ndërto heqja e kontrolleve kufitare, por edhe nëpërmjet planit të rritjes së Ballkanit Perëndimor, ku Gjermania është kontribuesi më i madh, projekte infrastrukturore në transport, ekonomia qarkulluese dhe duke mbështetur startupe dhe duke këshilluar ministrit. Përballë një situate të tillë, 38% e bizneseve parashikojnë një rënje të ardhurave të tyre, 30% nuk presin të ndryshojnë, ndërsa 32% parashikojnë një rritje. Çmimet lira që nuk justifikojnë as shpenzimet e fermerëve. Ky është problemi i dhjetra fermerëve të Lushnjës, Beratit dhe Fierit, të cilët kanë protestuar duke bllokuar për rreth një orë aksin nacional Lushnjë-Berat. Në shenjë proteste ata kanë hedhur në rrugë prodhimet e tyre bujqësore, kryesisht domate dhe trangui. Fermer të Lushnjës, Beratit dhe Fierit kanë protestuar kundër çmimeve mjaft të ulta me të cilat pikat e grumbullimit u amarin prodhimet bujqësore, kryesisht domaten dhe trangullin. Ata dolën dhe blokuan për rreth një orë aksin nacional Lushnjë-Berat pranurës së Kuqit. Protestuesit hodhën në rrugë produkte bujqësore si simbolike talljes sipas tyre me mundin dhe sakrificën. Këta na jashtë, sërë më këta jashtë, e bje, e japin shpim 700 lek. Këta e marim e 300 lek, edhe pa fatur, pa shpim. Ku do vëmë ne? Ne kemi kredi, kemi familje. Ku do shkojmë ne? Unë u ktheva në Shqipëri për vitri. Edhe në bërra dhe unë disa sera, 5 dylim sera, si gjithë fermer qiptare. Po ja që kërë filloj shqiti aty, adi prodhimi që bërra unë, prodhimin po shqitet me 20 lek vjetra. Sot është me 50 lek, i mbyllum sera. Po ka kërkesa? Kërkesa ka, dhe sa mera e pika nuk është në humur. Të humur jemi ne, jo pika. Pika është regull. Ne të qëjmë pa lek, ata qësi me lek. Ne të që do të drejtojmi për të tre ditë kërë ministri, të dhe kërë ministri. Ne kërë ministri dhe denoncimin për pika e grumbullimit që e grumbulloj prodhimin pa fatur tatimore. Po betë masakër. Fermerët kanë deklaruar se protestat do të vijojnë nëse autoritetet nuk marrin masa për rregullimin e çmimeve të perimeve, si dhe ndalimin e importit, veçanërisht gjatë kohës që prodhimi vendas ka sezonin e tij. Vijojnë kërkimet për kapjen e autorit Azgan Memica, i cili vrau me armë zjarri efektivin e forcave shqiponja. Shkaktohet konflikti çastit, ndërsa janë shoqëruar disa persona të cilët mund të kenë ndjenjë për ngjarjen. 28 vjeçari në Vruz Cenalia i u qellua me armë nga Iriu, teksa po shkonte në punë për të marrë shërbimin. Për këdo që ka informacion mbi autorin, janë vënë shpërblim 30.000 euro nga policia. Ministri i Brendshëm Taulen Balla, i bëritirje familjarve dhe autorit të vrasjes së efektivit të policisë në Vruz Cenaliaj, që të dorëzohet më njëherë në polici. Ky janë gjarë kriminale, po thuaj se janë zbardhur, pra janë zbardhur autori. Në rastin e dytë kemi një krim familje, ndërsa në rastin që ju referoni në Fier, bëhet fjalë, siç jam informuar deri tani nga të gjithë drejtuesit e policisë që janë në territor, drejtori përgjithshëm Rrullaku dhe drejtori vendor Panganika, dua që të shpreh në këtë rast dhimbjen që ndjej për humbjen e jetës së një punonjësi policie dhe po ashtu të nxis policinë e shtetit, drejtuesit e policisë shtetit që të bëjnë gjithçka për arrestimin një orë më parë të autorit. Lidhemi në këto momente me Komisionin e Ligjeve, ku prokurori përgjithshëm Olsian Çela prezanton raportin për kriminalitetin për vitin 2023. Dhe për vepra penale kundër lirisë së personit, korrupsionit, shpërdorimit të detyrës në fushën e narkotikëve, pastrimi produkteve të veprimtarisë kriminale, trafiqet e paligjshme dhe vepra të tjera të rënda
duke parandaluar kështu pasojat të mëtejshme për shtetin dhe për shtetas. Në shifrat përgjithshme, gjatë vitit 2023 janë ekzekutuar 1.121 vendime për përgjim të autorizuara nga gjukata në hetimet paraprake dhe 456 autorizime dhe urdhra të prokurorit. Përsa më sipër është mundësuar interceptimi për 2.675 pajisje fundore në përdorim të 2.492 personave të dyshuar të përfshirë në vepra penale. Për veprat penale të korrupsionit në kompetencë lëndore të prokurorive të jurisdiksionit të përgjithshëm, janë regjistruar 170 procedime me 123 pandehur dhe 140 procedime me 151 pandehur janë dërguar për gjykim. Prokurorët kanë rritur rolin aktiv për veprat penale të korrupsionit dhe ato që lidhen me detyrën, duke filluar kryesisht 18 procedime penale ndaj 16 filluar në vitin 2022. Dhe në kryerjen e hetimeve proaktive dhe ose me përdorim të mjeteve të posaçme të hetimit në 31 procedime penale. Ky proces i ka shërbyer si parandalimit ose ndërprerjes së mëtejshme të veprimtarisë kriminale, ashtu edhe goditjes apo finalizimit me arrestimin e flagrancë apo ndalimin e 7 personave të dyshuar për kryerjen e veprave penale në kompetencë të prokurorive të jurisdiksionit përgjithshëm. Hetimet proaktive kanë bërë të mundur që të sigurohen të dhëna jo vetëm për veprën penale për të cilën është regjistruar procedimi, por edhe për zbulimin e 6 raste të kryerjes së veprës penale të korrupsionit dhe të korrupsionit aktiv në zgjedhje, të parashikuara nga nënde 319, 319C, 319C dhe 328 Kodit Penal në kompetencë të prokurorisë posaçme, që ka mundësuar dhe kryerjen e hetimeve të mëtejshme nga ajo prokurori. Në 44 referime dhe procedime penale të transferuara nga prokuroritë e jurisdiksionit të përgjithshëm dhe të pranuara nga prokuroria posaçme, janë regjistruar 32 procedime penale për vepra që lidhen me korrupsionin në nivele të larta ose vepra penale që lidhen me detyrën. Sa i përket veprave penale në fushën e prodhimit, shitjes dhe kultivimit të narkotikëve, rezulton se pesha specifike që ky grup veprash Z për vitin 2023, përkundrejt numrit total të procedimeve të regjistruar në shkallë vendi, është 7.28%, ndërsa për vitin 2022 ka qenë 6%. Nga të dhënat statistikore, rezulton se në vitin 2023 ka një rritje prej 13.81% të numrit të procedimeve të regjistruara për këtë grup veprash penale, krahasuar me 2022-shin. Numri më i lartë i procedimeve të regjistruara për veprat penale të prodhimit dhe kultivimit të narkotikëve është në prokuroritë Tiranë, ku janë regjistruar 27% e numrit total të procedimeve, Lezhë me 15% të numrit total, Shkodra 14%, Fieri 10% e të tjerë, ndërsa vërehet se numri më i vogël i procedimeve penale të regjistruara për këtë grup vepër është në prokuroritë pranë gjykatave të shkallës së parë Saran dhe Gjirokastër, ku janë regjistruar 2% e numrit procedimeve penale në shkallë vendi. Për këtë grup veprash, 77.59% e kërkesave të prokurorit për masa sigurimi lidhen me caktimin e masës sigurimit të arrestit në burg dhe nga gjykata në 70.37% e kërkesave është vendosur kjo masë. Referuar të dhënave statistikore për veprën penale të dhunës në familje, në 130A i Kodit Penal, për vitin 2023 janë regjistruar 1.396 procedime penale me 1.078 pandehur, ose me një ulje prej 3.92% të procedimeve dhe 11.35% të pandehurve të regjistruar krahasuar me vitin 2022. Janë dërguar për gjykim 996 procedime me 1.028 pandehur. Efektiviteti i ndjekjes penale është i lartë në kryerjen e hetimeve dhe ndjekjen për veprën penale të dhunës në familje për vitin 2023, ku evidentohet se çështjet e dërguara në gjyq janë në përqindje shumë të lartë se ato të pushuara, përkatësisht 71.35% të çështjeve janë dërguar gjyqit dhe 21.35% janë të pushuara. Lidhur me ashpërsimin e politikës penale për veprën e dhunës të familje, sipas nenit 130 Kodit Penal, të dhënat statistikore evidentojnë se kërkesat e prokurorit lidhur me masat e sigurimit për persona që kanë kryer këtë vepër janë të ashpra, ku 89.04% e kërkesave për masë sigurimi me arrest është një shifër ky tregues në i rritje krahasim me atë të vitit 2022, ku kërkesat ishin në masën 86.13%. Kërkesat për caktimin e dënimit për të pandehurit e akuzuar për këtë vepër penale rezultojnë se 61.82% e kërkesave janë për caktimin e dënimit me burg dhe 38.18% e kërkesave janë për caktimin e alternative të dënimit me burg, shifra përfërsisht të njëta me ato të një vitin parë. Në seancën plenare të FATF-s të zhvilluar në datën 27 tetor të vitit 2023 në Paris,
është vendosur dalja e Shqipërisë nga lista jurisdiksioneve nën monitorimin e shtuar e njohur ndryshe si lista gri. Ky rezultat ka ardhur ndër të tjera nëpërmjet reformave dhe politikave të zbatuara në luftën kundër pastrimit parave dhe financimit të terrorizmit. Pas pak do të ndiqni, presidenti turk Erdogan priti në shtëpinë e tij kryeministin grek Mitsotakis për të celuar miqësinë e re që ka lindur mes tyre. Në zgjidhjen e parë në Ankara, lideri grek firmos një marrëveshje dhe kritikoi Erdogan për kthimin e një kishe në xhami. Sheba nuk i konsideron vrasjet e palestinezëve në Gaza nga Izraeli në luftën e tij me Hamas si gjenocid, por shtojnë se një operacion i madh ushtar nga Izraeli në Rafah do të ishte një gabim. Kryeministri i vendit Albin Kurti është deklaruar për mediat pas takimit që zhvilloi me kreun e PDK-s Memli Krasniqi se në takim u diskutua për zgjedhjet e reja dhe sipas tij stinët më të përshtatshme për mbajtjen e tyre janë pranvera dhe vjeshta, por për caktimin e tyre tha se pret bashkëpunim me opozitën. Kurse kryetari i PDK-s Krasniqi thotë se në takimin me Kurtin ka kërkuar zgjedhje të parakoshme përmes një mocioni të përbashkët në kuvend, por pa e thënë saktë se cila do të jetë data. Nëse shkon mandati deri në fund, i bie që zgjedhjet e radhës do të jenë diku në dimër, andaj le ta diskutojmë, a është më mirë ti mbajmë në pranverë ose vjesht, por unë nuk dua që për këtë ta imponoj vullnetin tim, ose të them vetëm kështu se nuk mundet ndryshe, edhe për shkak se kjo është një çështje për të cilën nuk do duhej që të bënim debat. Le ta bëjmë debatin në kuadër të fushatës zgjedhore, ndërkohë që jemi pajtuar se kur do të jenë zgjedhjet. Shpresoj shumë që do të kemi dakordsim edhe me parti tjera parlamentare, opozitare dhe ato të opozitës, këtë rast edhe me kryeministin. Kjo është shpresa ime dhe unë do të mundohem që ta arrijmë këtë. I dërguar i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogu në përmjet Beogradit dhe Prishtinës, Miroslav Lajçak shprehu bindjen se mund të arrijet një zgjidhje përkohshme dhe qëndrueshme për çështjen e përdorimit të dinarit në Kosovë. Sipas Lajçak, kjo mund të arrijet me fleksibilitet dhe kompromis nga të dy palët. Në fund të kësaj jave do të pres kryenegociatorët e Kosovës dhe Serbisë për bizedime që synojnë gjetjen e një zgjidhje të përkohshme të zbatueshme për ata që preken nga rregulloria e Bankës Qendrore të Kosovës për transakcionet me para të gatshme. Jam i bindur se mund të arrijet një marrëveshje, por do të kërkoj fleksibilitet dhe kompromis nga të dy palët, shkroi Lajçak në Facebook. Ministri i Jashtëm i Ukrainës Dimitri Kuleba dhe zonja e parë e Ukrainës Olena Zelenskaja u takuan me presidentin serb Aleksandar Vučić. Vizita në Serbi është e para për zyrtarin e lartë të Ukrainës që nga pushtimi i Rusisë në vitin 2022. Mediat ndërkombëtare konsiderojnë vizitën e Kulebës dhe bashkëshortes së Volodymyr Zelenskit si të papritur. Për agjencinë e lajmeve ndërkombëtare Reuters, lëvizja e fundit e liderit serb shikohet si një devijim i Vučić nga besnikëria ndaj Putin. Një bisedë shumë e mirë dhe korrekte me ministrin e jashtëm të Ukrainës. Ram dakord të përmirësojmë marrëdhëniet dypalëshe me synim që në të ardhmen e afërt të organizojmë një forum ekonomik midis sipërmarrësve nga dy vendet, ka shkruar Vučić në profilin e tij në Instagram. Greqia dhe Turqia kanë shumë çështje për të zgjidhur. Ky është konkluzioni i takimit midis kryeministit grek Kyriakos Mitsotakis dhe presidentit turk Recep Tayyip Erdogan. Ky i fundit kërkoi nga kryeministri grek që të mbajë një pozicion të qartë kundrejt Hamasit dhe mos ta etiketojë atë si organizatë terroriste. Kthimi i manastirit të Çorës në xhami dhe minoriteti grek në Turqi kanë qenë pikat e nxehta të takimit mes kryeministrit grek Kyriakos Mitsotakis dhe presidentit të Turqisë Recep Tayyip Erdogan. Për kryeministrin grek, manastiri Çorës është një monument i cili përmban një prani universale. Ne patëm rastin të diskutonim sinqerisht për trishtimin dhe pakënaqësinë tonë për faktin se manastiri Çorës do të funksionojë tashmë si xhami. Dëgjova atë që tha zoti president dhe besoj se së paku është e rëndësishme të mbrohet vlera kulturore e këtij monumenti dhe të gjithë ta shijojnë këtë thesar kulturor.
Ndërsa gjatë deklaratave të përbashkëta, klima ishte ngrohtë për çështje si bashkëpunimi ekonomik, emigracioni, çështje si identiteti minoritetit turk në Trak të Greqisë, roli i Hamasit ishte rasti ku dy liderët replikuan mes tyre. Erdogan foli për minoritet turk në Greqi, ndërsa Mitsotakis theksoi se minoriteti është fetar dhe jo turk, duke cituar dhe traktatet ndërkombëtare. Unë personalisht ndjehemi ofenduar, në Traki myslimanët dhe të krishterët bashkëtojnë në mënyrë harmonike dhe unë jam i përkushtuar ndaj këtij qëllimi. Dhe interesi i shtetit grek është e barazia. Karakterizimi i minoritetit si fetar parashikohet shprehimisht në traktatin e Lozanës. Sa kaq, presidenti turk ka mbajtur shëndrim për çështjen e Hamasit, duke shpjeguar kundërshtimin e tij ndaj qasjes së kryeministrit grek, i cili e etiketon si organizatë terroriste. I dashur mik, dua t'ju falenderoj, por ka një çështje të rëndësishme për të cilën nuk jemi dakord. Unë nuk e konsideroj Hamasin një organizatë terroriste. Ata u themeluan për të mbrojtur tokat e tyre. Është një organizatë e rezistencës kundër humbjeve të jetëve njerëzore, e cila lufton për mbrojtje. Nëse e quani organizatë terroriste, do të më trishtonte. Turqia dhe Greqia kanë mos marveshje edhe në lidhje me juridiksionin detar. Plani i Greqisë për të ndërtuar një park detar në Egje, për të cilin thonë se është për qëllime mjedisore, ka mërzitur Turqinë. Presidentja e Maqedonisë së Veriut, Gordana Dafkova, ka reaguar në lidhje me deklaratat e kryeministit grek Kyriakos Mitsotakis për sa i përket etiketimit të emrit Maqedoni gjatë betimit në parlamentin e Maqedonisë së Veriut. Presidentja maqedonase në daljet e saj publike ka të drejtë përdor emrin Maqedoni si akt i së drejtës personale për vetvendosje dhe vetidentifikim, duke respektuar të drejtat dhe liritë themelore të njeriut në përputhje me vlerat dhe parimet europiane. Kështu thuhet në deklaratën e publikuar për mediat nga zyra e presidentes së Maqedonisë së Veriut, Gordana Dafkova. Ndër të tjera, në deklaratë thuhet se presidentja do t'i përmbahet përdorimit zyrtar të emrit kushtetues. Në deklaratë sqarohet se betimi solemn Dafkova e ka nënshkruar bazuar në kushtetutën e vendit, respektivisht me emrin kushtetues. Rusia është e gatshme të përballet me perëndimin, kështu është shprehur ministri i jashtëm rus Sergei Lavrov. Forcat ruse po kërcënojnë qytetin më të madh në veri të Ukrainës, Kharkiv, ku si pasojë janë evakuar afro 6000 persona. Nëse perëndimi dëshiron të luftojë për Ukrainën në fushën e betejës, Rusia është gati t'i kundërpërgjigjet. Ky është reagimi i ministrit të jashtëm të Rusisë, Sergei Lavrov. Orudje! Kërcënimi i numrit 2 të qeverisë ruse vjen në një moment kur forcat ruse kanë përparuar në pjesën veriore dhe kërcënojnë realisht me 30.000 forca qytetin kryesor të Kharkivit. Lavrov, i cili ka shërbyer për 2 dekada si ministri i jashtëm, po fliste në një seancë parlamentare për riemërimin e tij në një qeveri të re që po formohej pasi Putin fitoi një mandat të ri 6-vjeçar këtë muaj. Media ruse RIA Novosti citoi Lavrov të thoshte se bisedimet e paqes për Ukrainën që do të zhvillohen në Zvicër muajin e ardhshëm pa pjesëmarrjen e Rusisë përbënin një ultimatum për Moskën. Sa kaq, trupat ruse hynë në Ukrainë, pra qytetit të saj të dytë më të madh, Kharkiv, duke hapur një front të ri verilindor në një luftë që për gati 2 vjet është zhvilluar kryesisht në lindje dhe në jug. Përparimi mund të tërheqë disa nga forcat e dobësuara të Kievit nga lindja, ku Rusia po përparon ngadalë. Armiku po përpiqet ta shtrijë qëllimisht vijën e përparme, duke sulmuar në grupe të vogla, por në drejtime të reja, tha guvernatori Kharkivit. Situata është tepër e vështirë, theksoi ai. Si pasojë luftimeve dhe ofensivës së afërt ruse, afro 6000 civil janë evakuuar nga rajoni i Kharkivit. Fitoria totale ndaj Izraelit ndaj Hamasit është e pamundur. Zëvendës sekretari amerikan i shtetit thekson se Tel Avivi nuk ka një plan të qartë për Gazën e pas luftës, kjo sipas tij e bën të pamundur suksesin në Rafah. Ndërkohë SHBA i ka dalë në mbrojtje e Izraelit kundër pretendimeve të OKB-s për gjenocid në Gazë. Administrata amerikane e Joe Biden nuk beson se Izraeli mund të arrijë një fitore totale ndaj Hamasit në Gaza. Kështu ka deklaruar zëvendës sekretari amerikan i shtetit Kurt Campbell në një samit për të rinjt e NATO-s në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërsa zyrtarët amerikani kanë kërkuar Izraelit të ndihmojë në hartimin e një plani të qartë për qeverisjen e Gazës pas luftës, komentet e Campbell janë më të qarta deri më tani nga një zyrtar i lartë amerikan. Ai pranon në mënyrë efektive se strategjia aktuale ushtarake e Izraelit nuk do të sjellë rezultatin që synon.
Donjëherë kur ne dëgjojmë nga afër liderët izraelit, ata flasin kryesisht për idenë një fitoreje gjithëpërfshirëse në fushën e betejës, fitore totale. Unë nuk mendoj se kjo është e mundur. Ndërkohë, Shtetet e Bashkuara i kanë dalë në mbrojtje Izraelit duke hedhur poshtë pretendimet e Organizatës së Kombeve të Bashkuara se në Gaza ka ndodhur gjenocid. Këshilltari i Sigurisë Kombëtare i SHBA-s, Jake Sullivan, tha në një prononcim për mediat se administrata e presidentit Joe Biden nuk e konsideron vrasjet e palestinezëve në Gaza nga Izraeli si gjenocid. Sa kaq administrata e Biden vlerëson se Izraeli ka grumbulluar trupa të mjaftueshme në skajën e Rafahut, në jug të rripit të Gazës, për të filluar një inkursion në shkallë të gjerë në ditët në vijim. Lajmi konfirmohet nga CNN. Zyrtarë amerikanë theksojnë për CNN se nuk është e sigurt nëse Tel Avivi ka marrë një vendim përfundimtar për një veprim të tillë, në kundërshtim të hapur të presidentit amerikan. Një nga zyrtarët theksoi se Izraeli nuk ishte arritur të bënte përgatitjet e duhura humanitare përpara se të evakuonte potencialisht më shumë se 1 milion banorë të enklavës palestineze që aktualisht banojnë në Rafah. Më shumë se 35.000 palestinezë në Gaza kanë vdekur sipas zyrtarëve shëndetësor të Gazës. Shikues, ndërruar ishte gjithçka për sot, ju kujtoj për zhvillimet më të fundit, na ndiqni në faqen tonë zyrtare @cnn.com. Bashkëmi të funduar këtu, mirupafshim.